Arsyet do të tregoj dhe më thonë në autopsia. Po, autopsia atje. Mjeku ligjore dhe më thonë, do të japin ato. Mirë po, gjithë pacientët, 29 pacientë që janë pranuar këto në spitalin tonë, janë shtruar, një pacient është operuar në orët e mbrëmjes, kemi hyrë me diagnozë për gjakderet mbrëmshme, fatmirësisht pacientja është stabile, dhe më thonë, kemi bërë edhe një transport në klinikën universitare, kanë ardhur edhe kolegët nga qendra universitare, shtesë, qoftë për konsulta, qoftë për trajtime. A keni informacione sa prej qëndrueve ose viktimave që janë sjellë në spital kanë qenë me veturat? Nuk mund. Jo, nuk mund të japim atë informacion për shkak se duhet të kuptoni një dhe ju gazetarët se 37 pacient me politraumë ti pranosh është vështirë për emër e mbi emër. Çka është politraumë? Politraumë është domthonë dëmtim i më shumë organeve të njeriut ku duhet një ekip domthonë që të mobilizohet për një pacient. E lere më për 37 pacient. Mund të thuhet për disa prej rasteve nëse janë sjellë në koma të shkurtër, nëse ka kishin mbjetur. Nuk mund të thuhet ashtu, për shkak se mjekët nuk bëjnë zgjatjen e jetës. Kështu që ne bëjmë ndimën e parë dhe trajtimin që bëhet në spital. Kështu që 37 pacient, do më 31 pacient që janë pranuar këtu, janë gjithë sistemuar dhe kanë filluar me triaj. Gjatë gjithë me orëve mbrëmjes, gjatë gjithë natën, do më vazhdimisht kanë qenë në ndjeki dhe në analiza shtesë që është deshë të bëhet për pacientët. Qëfar moshe kanë qenë viktimat? Kanë qenë moshat vëndryshme. Për shkak se në fillim kemi pas dhe vështirësi për identifikimin e pacientëve, qoftë me ato me humbje ndjenjave, domthonë për shkak të emrit dhe mbiemrit dhe lemon për moshën, domthonë ka qenë që nga mosha 3 deri në mosha 4.